Big Brother VIP Kosova 4 hap dyert për VIP-at më 17 nëntor. Pritja ka marrë fund. Big Brother VIP Kosova, edicioni i katërt, nis zyrtarisht më 17 nëntor, dhe pritet të jetë më emocionues, më dramatik dhe më surprizues se kurrë më parë. Brenda shtëpisë më të famshme në Kosovë do të hyjnë personazhe të njohura nga fusha të ndryshme, të cilët do të sjellin drama, romanca, momente qesharake dhe shumë energji pozitive. Produksioni ka paralajmëruar sfida të reja, formate ekskluzive dhe një shtëpi krejtësisht të transformuar, që do të bëhet arena kryesore e spektaklit më të madh televiziv në vend. Tashmë publikun e pret një mënyrë krejt tjetër të përjetimit të Big Brother VIP Kosovës, ku çdo moment do të shoqërohet me emocione të forta dhe surpriza të paparashikueshme. Mos e humbni! Nga 17 nëntori, çdo mbrëmje do të jetë Big Brother VIP Kosova.